vazhdoj me tej, po presim me pa durim me dëgju dhe njerë Florentin edhe Visarin, kështu që Florent gati për pjesën e dyta, po? Apo? Çfarë interpretimi? Edhe happen në këtë kohë. Interesant, kjo kombinim shumë interesant. Edhe këngë tjera besoj kam e qenë çështo. I përzim. Florent, ku kena me pas mundësi me dëgju për festë? Na intrigove. Po shpresoj që ju pëlqen njerëzve. Data 1 janor kemi qenë në Rock Cuisine, kemi me qenë si trio, si zakonisht çysh performojmë, ndërsa me 2 janor kemi me qenë në Hamam Jazz Bar. Kena me mundu për si vjet me pru material të ri, edhe dëgjuesve dhe shikuesve kena me ofru sanatë gjatë komplet vitit. Si lloj diçka. Kështu edhe bile halo, edhe më. Ariana, shkojmë. Falon. Po shpresoj që ju kemi, faleminderit shumë.